Nëse temperaturat ulën pak sa këto dit, duket se e kundërta ka ndodhur me trafiku në Durrës. Nuk ka rëndësi se në cilin aks rrugor automjetet kalojnë, pasi situata është e njëjtë kudo. Nga trafiku nuk shpëton pasi trafik ka kudo që të shkosh. Rritja e numrit të popullsisë prej turistëve, emigrantëve të ardhur apo pushuesve në zonat të tjera të Shqipërisë, duket se kanë dhënë efektin e parë të tyre. Fluksi i automjeteve shtohet duke filluar nga orët e para të mëngjesit deri në mbrëmje, ku shënohet dhe kulmi i trafikut. Dhe pse forcat të policisë rrugore në shumë kryqëzime janë vënë në shërbim për rregullimin dhe lehtësimin e kalimit të automjeteve, përsëri kjo zgjidhje duket se nuk është e mjaftueshme, pra aq kohë sa në këtë qytet semaforët nuk funksionojnë. Fluksi i makinave është aq i madh saqë për të gjetur një vend parkimi edhe në lagjet e qytetit duket se është mision i pamundur. Qytetarët këshillojnë që për distancat e vogla, sipas mundësisë, të mos i përdorin automjetet.